Ditën e sotme ka ardhur dhe një falënderim nga zëdhënësia e Komisionit Evropian për zjerimin dhe fqinjësinë Ana Pisonero, e cila nëpërmjet një postimi të bërë në faqen e saj zyrtare në Twitter ka falëndëruar drejtoreshën e Komisionit Evropian për çështjet e Ballkanit perëndimor, Calavera, për gjithë ndihmën që i ka dhënë vendeve të Ballkanit perëndimor. Sikurse vëmë re në këtë postim e ka uruar urime Calavera për e cila është dhe drejtoresha për çështjet e Ballkanit perëndimor nga Komisioni Evropian për punën tënde të palodhshme e cila ka datuar që nga viti 2016 dhe për pozicionin e ri tashmë si drejtoresha e përgjithshme për interpretime. Njëkohësisht në këtë postim, Zëdhënësia e Bashkimit Evropian ka shkruar që është një humbje e madhe për të gjithë ne, duke shkruar njëkohësisht falënderime të shumta për punën tënde dhe për përpjekjet të tua të palodhshme për të sill vendet e Bashkimit Evropian më pranë në Bashkimin Evropian, duke përfunduar në postimin e saj, duke uruar shumë fat në këtë aventurë të re.